Kryeministri në largimi Malit të Zi, Dritan Abazovic, ka qenë në shënjestër të një përpjekje për ta sulmuar mbrëmjen e së dielës në një diskotek në Budva. Sipas mediave serbe, autori ka qenë një person që është neutralizuar nga truprojat e kryeministrit para se të ndërmerrte agresionin. Kurier shkruan se Abazovic ishte i pranishëm në diskotekën Top Hill për të ndjekur nga afër koncertin e Dino Merling, kur agresori është afruar duke e ofenduar dhe më pas është përpjekur që ta godas. Me një herë reagoi sigurimi kryeministrit Abazovic, gjë që solli edhe një kaos në ambientet e diskotekës. Raportohet se sigurimi ka hedhur gaz lotësjellës në disko dhe mundi të evakuojë kryeministrin pas një lëndim. Policia malazeze njofton se është duke hetuar zbardhjen e plotë të rastit dhe identifikimin e personave të tjerë të mundshëm që kanë marrë pjesë në këtë sulm.